Njëherë mes nisjes e tash nuk dihet se kur do kryhet. Ky vit shkollor ka dy kalendar, një para e një pas grevës, që po krijon paqartësi se kur është data që përfundon gjysmëvjetori. Zonja Gaci duhet ta di se pa marrëveshje me palët mund të ketë lëramani, mund ta kemi një zgjetar të mbyllur keq, dikun me një datë, dikun me datën tjera. Të mjegull këtë çështje kanë edhe prindrit. Nuk e di, nuk na kanë thënë datën ku përfundon gjysmëvjetori. Në një variant ose tjetër, këta duan që fëmijët të mos mbesin prapa. Programu kryi me sukses, se është humë shumë. Derisa në këshillin e prindërve nuk ka një qëndrim zyrtar, në Ministrinë e Arsimit janë të prerë në orarin që përfshin kompenzimin e orëve. Do të vazhdojmë procesin si mur deri me datën 27 janar të vitit 2023 dhe do të kenë deri me datën 6 shkurt pushim. E nëse përsëritet metoda thirrjeve kundër mbajtjes së mësimit, nga dikasteri i arsimit ka një paralajmërim. Do të jemi pa pardon, do të procedojmë edhe në organet e rendit. Në kalendarin e ri është i përfshirë edhe zëvendësimi i orëve të shtunave, i cili nuk ka shkuar sipas planit, me që diku mungojnë mësuesit e diku nxënësit.